Çdo të shtunë, ora 19:00, pranë jush sjellim emisionin Shembulli i Besimtarit me Hoxhën Sedat Islami. Në këtë emision, Hoxha sjell këshilla të arta se si një besimtar mund të jetë shembull për të tjerët, si në respektimin e obligimeve të Zotit, ashtu edhe në aspektet të tjera. Sot me lejen e Allahut xhallahu ala do të fillojmë me disa hadithe të cilat kanë të bëjnë me besimtarin. Andaj mos haroni, takoheni me Hoxhën Sedat Islami, çdo të shtunë, ora 19:00.